Mirë mbrëma të dashur miqtë e mi. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të komentuar pak Luizelin, lojën e Luizit brenda shtëpisë së Big Brotherit, rikthimin pas një ftese në fakt që kishte patur nga televizioni Top Channel për të qenë pjesë e këtij spektakli, për të qenë pjesë e këtij Big Brotheri që në fakt mori numra goxha të mëdha, por me hyrjen e Luizit ato numra u stërfishuan, sa që Luizi jam i bindur që në momentin e parë kur ka dalë nga shtëpia, kur ka marrë telefonin, ka parë numra, ka parë lajka, ka parë komente dhe është bindur edhe më vete, sepse jam shumë i bindur që dhe i ka patur atë sikletin se si po del jashtë, është bindur edhe në vete që është fenomen, është i lindur për televizion, publiku e do shumë, publiku e kërkon dhe mungesa e Luizit është ndjerë. Do me thënë, në për të gjitha cepat e mureve të shtëpisë, në për të gjitha dhomat, në për të gjitha ambientet e kësaj shtëpie, është kërkuar personazhi i Luizelit. U faktuaj që banorët janë një copy-paste i Luizelit, duke imituar lojën e tij. Dhe është më se normal kur ti ke prezent brenda një shtëpie personazhin në fjalë, me patjetër që ti nuk mund ta imitosh më dhe nuk ke lojë për të dhënë. Dua ta përgëzoj Luizin për kulturën artistike që ka ndërtuar. Luizeli ka ndryshuar 360 shkallë për të mirë. Nuk është më ai Luizi që bënte gjëra ndoshta edhe të tepruara, që për ne në fakt nuk kanë qenë të tepruara, po për të. Ai thot që ndoshta kam bërë dhe gjëra të tepruara, jam penduar në fakt për gjëra që kam bërë. Luizi ishte një baba ekstremisht i lidhur me vajzën e tij, edhe pse këtë gjë e ka shprehur në dritaren e tij të komunikimit me publikun në Instagram, por në fakt nuk është se e kishim prekur me dorë, sepse Luizi nuk është se ka dalë në për intervista edhe të flet për lunën, të flet për jetën, të flet për marrëdhënien. Do të thënë jemi bazuar gjithmonë tek fjalët e Kiarës, se çfarë Kiara ka thënë për marrëdhënien. Dhe të gjitha ato fjalë që Kiara i ka thënë në për intervista, Luizi me prezencën e tij në Big Brother, me qëndrimin e tij 72 orë, një qëndrim që në fakt na ka mbërthyer për ekrani, kemi lënë dhe punët realisht, vetëm për të ndjekur Luizin, vetëm për të ndjekur lojën e tij, e dëshmoj se çfarë njeriu është. Luizi nxori tek Stenaldo anën e tij më të bukur dhe je lojtar i fuqishëm në momentin kur ti nxjerr anët më të bukura të tjetrit dhe nxori anën më të bukur me shumë pozitivitet. Më vjen shumë keq për Mirin dhe për Rogertin, për kulturën që treguan, për qasjen që treguan, për ignorancën që u munduan t'ja bëjnë Luizit. Dhe dua të përgëzoj Kristin për intelektin që ka, që përzjodhi në dhomën e rrëfimit, në këtë vorgull të urrëties që mund të jepet për Luizin, të flet fjalë të bukura. Ndërsa Miri mendon që është personazh strateg, mendon që është lojtar, por me veprimet e natës së sotme nuk ka qenë lojtar. Dua ta përgëzoj Luizin që nuk i përshëndeti banorët, se të gjitha ato banorë, mos të them të gjithë, por shumica çfarë nuk thanë për Luizin, e urryen, sidomos Rogerti e poshtërsoi me fjalë nga më të rënda që sot Luizi do t'ja mban vath në vesh ato fjalët dhe jam i bindur që nuk do t'ja falën kurrë. Ai doli si zotëri, si një artist dhe nuk ja vari asnjërit prej atyre duke u treguar me atë veprim se në çfarë nivel janë, që nuk mund t'i afërsohen nivelit të atij. Dhe për këtë gjë unë e përgëzoj Luizin. Qëndrimi që Luizi ka ndërtuar në jetën e tij, edukata që ka ndërtuar, kultura që ka ndërtuar, e përkufizon në artist shumë dimensional, artist që ne realisht nuk i jemi mësuar që t'i shohim në mediat shqiptare. Është djalë me vlera, prandaj dhe unë e kam mbështetur që në momentin e parë kur ai është shfaqur në Big Brother, unë kam thënë që gjërat e mira duhet t'i suportojmë, emrat e bukur duhet t'i mbështesim dhe t'ju japim atë që meritojnë. Dhe Luizi realisht me rihyrje në Big Brother thjesht e dëshmoi për të gjitha ato gojligët që atë që ai e ka bërë 2 vite më parë
thjesht e ka të merituar, është e merituar. Tani nuk e di se me çfarë fytyre do ta sheh Rogerti për gjuhën e përdorur, për fjalët e thëna, për ofendimet e thëna. Luizi u la shumë mesazhe të bukura, uroj t'i kenë kuptuar këto mesazhet. Luizi i nxori në fytyrën e vërtet, Luizi i nxori në njeriun që ato janë, që ndoshta janë munduar që ta fshehin, të mos ta tregojnë, të tregojnë krejtësisht një pasqyrë tjetër, por jo, gënjeshtrën nuk mund ta bësh. Dhe Luizi veproi bukur në shtëpinë e Big Brotherit. Ai tashmë është pranë lunës, tani do të nisën me lodhjen e madhe të filmit Loja e fundit, një film që në fakt Luizi është pak vonë për të realizuar gjërat, por gjithsesi e përgëzoi. Miri nuk u tregua strateg, Miri nuk u tregua lojtar, Miri u tregua shumë i dobët. Prisja që të ketë një afrimitet tjetër, ta kuptoj në fakt lojën e Luizit, edhe sikurse Luizi të ishte banor, le të silleshin të gjithë si Stenaldo. Le ta pranonin të gjithë me formën siç Stenaldo e pranoi. Mendoj që Luizi ka bërë 2 miq, apo 3 le të themi. 3 miqtë të Luizit më të sinqert janë Stenaldo, Artan Kola dhe Mali, sepse Luizi brenda asaj shtëpie thjesht u ahoqi maskat dhe njeriu që i dhuroi më së shumti dashuri Luizelit dhe ja bëri momentin të bukur dhe u argëtuan të dy së bashku ishte Stenaldo, ndërsa banorët e tjerë realisht u treguan të pavënd, u treguan të pa cip edhe të pa vlerë. Gjithsesi, Luizi tregoi tjetër fotografi. Jam i lumtur që e kemi në artin shqiptar, uroj që të ketë jetën e gjatë bashkë me Kiarën dhe të jenë sa më gjatë të dy së bashku. Faleminderit, dua ta falenderoj publikisht se uroj ta dëgjon këtë video dhe faleminderit shumë për emocionet që na i dhe. Faleminderit shumë që na ktheve 2 vite më herët, 2 vite kur ne jetonim me ju, flenim me ju, zgjoheshim me ju, hanim drekën kur hanit ju, mësonim nga ju dhe realisht na bëre që ne të jemi të lumtur dhe të shijojmë kënaqësinë nëpër familjet tona. Ky është Big Brother, Big Brotheri që bëri Luizi. Luizi mori dashurinë e publikut, gjë që unë jam i bindur që Luizi do të reagon me një postim në Instagram, duke falenderuar 1 për 1 të gjithë shqiptarët të cilët edhe i ka dërguar drona brenda asaj shtëpie, duke e ditur që Luizi është për një kohë të shkurtër. Domethënë, Big Brother si Luizi, më duhet ta them me plot gojë, nuk do të vi dhe nuk do të ketë sepse Big Brotheri nuk është me ofendime.